Sigur, da, shumë të emisionit të mëngjesit të zgjohu me ne. Për ditën e sotme do të prekim pak një temë në lidhje me menaxhimin e lokaleve dhe punën e menaxherëve. Po ashtu edhe sa është e vështirë dhe sa themi respektohet ky profesion. Dhe të flasim apo të zhvillojmë një intervistë të shkurtër me një ndër menaxherëve të cilët e kemi në disa lokale në qarshin e vjetër të Shkupit, ku pranë me e kam pra Asan Tautovic. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se themi fillimisht faleminderit që pranuat ftesën dhe të zhvilloj pak a shumë këtë intervistë. Faleminderit e juve që e keni zgjedhur, mu si një menaxheri qarsies djetën të lokale dhe këto. Faleminderit për ftesën dhe mirë se na erdhët të lokale. Asan, mund të themi që gati 15 vite je si themi menaxher, si menaxhuri si disa lokaleve, restoranteve. Fillimisht do toja se pse u përcaktova pikërisht për këtë profesion. Çfarë të themi të nxiti që të marrësh këtë profesion? Çdo herë e kum pas një dëshirë të punoj diçka me gastronominë, lidh me gastronominë, me njerëz. Do të thonë punën e që ta bëj, do ta bëj në të ardhmen të herë me kontakte, do të thonë me njerëz. Do të thonë mos janë dhe një punë në zyre me kompjutere, me autosene, për të kam kontakte, si këtë tash më vendin që përbëjmë dhe kontakte në bisedën. Dhe me thonë, mështë jam vetë me një asi. Filimi, ja ku kam fillu si kamarjer, dhe me thonë, në restoran, me një hotel këtu me pesyje, dhe me thonë, në restoran, ja ku fillu prej pozicionit, dhe me thonë, ma të ullët. Pa. Në se nësi, pas kohës edhe... Si që edhe ku profesioni ka të shkallët e... Se çdo profesion, do me thonë, i ka shkallët. Kur t'ja fillesh një punë, sidomos për menaxhimin, duhesh me pa tjetër t'a dish edhe gastronomien, po t'a dish edhe, do me thonë, beverigjen ose pijet, do me thonë, gjithve, krej që kështë e lidh me një lokale, po restorane, po hotel. Për ato edhe është ajo food and beverage, është pak ma pak e njohur të tena, pije dhe haje dhe pije, dhe më thonë servimi hajës edhe i pijës. Krej që është e lidh me atë punë, duhesh të alish, që ta arritesh të punë. Normal me ato 7 vite e gjysë ose 8 që në komë në atë natë hotel, ati, kur ja fillova si kamarjer, ja fillova prej shkallës më të ullët, dhe më thonë nëse si shërbet një kafe, ose si se çdo sene ka atë shërbimin e vetë. Nga ona gjatë, nga ona shmajt, kafja, filxoni, qëfar bardoki, për shka shko. Dhe më thonë, krejti unë komën ato do sene treja për mu. Vonë vaki unë i këmë po ato në atë restorane, në parë shërbi mu. Por në këpun di që është qashë e komplikume kjo punë. Po, asan, cilë është roli menagerit? Restoran. Roli menagerit. Roli menagerit në varë, dhe më thonë që qërë menageri e. Si për shambull, une, jam në food and beverage, është jam një menager që i përban punët e shërbimit, servimit, hajës, si del haja, si pregaditët haja, si bot shërbimi i pijes, dhe më thonën, kvaliteti i shërbimit, po komunikimi me njerëzit, ta organizojsh punën e kamarierve që jam me një restoran, ta shofish për mallin ku çka të vinë për në një restoran, për tavolina, për krejt sajnë, do më thonë, në ki dush të koncentrosh, për më vaki edhe 200%. Po, me një punë. Dhe sa është e rëndësishme për një lokal që të ketë menadhë? Po, më varët, ato lokale që janë pak më të vogla, si kafeteria të vogla, apo të sajnë, ato edhe nuk kanë shumë shumica e atyre lokaleve nuk kanë menaxher, ndërsa lokale që janë pak më të mëdha, që janë lunch bar ose restoran ose dhe një kafeteri pak më e madhe, atëre ka vetë pronari ose pronart ose firma që është do më thonë që e kanë atë restoran, e kanë pa qitër të gjithë një që u hesha të punë, se një njëri se në bëndë të gjithë atë punët, sidomos në lokal që është pak më i madhe. Sigurisht, asan të dojem një pyetje se sa pronarët e lokaleve, asim restoranëve, kanë besim të kë menagjeri, këtë rast të kjo? Puna e menagjerit, po, duhesh ta kish besimin,
Po besimi dhe me thonë me vetë punën edhe me vetë fillimin me një restoran, dhe me thonë, më do këtë se atërë, kur t'ja njësë me punu atërë besimin, duhet të ketë pa, pa tjetër pranorit, se vetë që aj menager shka do t'jetë në atë restoran, aj ko të gjitha obligime dhe me thonë për misafiri që shdo të pritë, që shdo të përcjela, që shdo të servohet, për kvalitetin e ushqimit, për ato sene. Besoj që të gjitha lokale që kanë menagjere, menagjer, ndo këtë janë vetëm e kanë edhe besimin, dhe më thonë me punës atë ti. Se së më stako besimin atërë nuk mundet me siguri t'ja, t'ja jope atë pozicion. Sigurisht, cilët janë ato vështërësit e menagjerit të teknikë? Ose shumë një që përpa, shumë gjatë të ditës. Problemi majmë, do më thonë, qaj menager që e udhëheq një, një restoran, gjdo herë duhet të jenë i pushqesur, gjdo herë duhet të ta dije se si vëpëroje me punëtor të që i ka, do më thonë, në kamarjera, kuzhinjera, të sene. Por normal duhet ta dije dhe si të cilët edhe me vetë pronarit. Ajo është mes dy zjarëve. Një një zjarë është punëtor, një një janë pronar. Dhe me thonë, gjithë herë du të kënë një balans, gjithë herë të akshyre normal interesin e restoranit, masanej punëtor, ajo është e vërteta, ama du të kemi, dhe me thonë, në menagjire, kemi, kemi bash asandej, asknej, po fatë kësisht, edhe gjithë herë është ashtu edhe puna ma e ronë është qajo. Dhe me thonë, ti mbrojsh edhe njënin, edhe tjetrin. Gjithmonë në mes. Në mes. Si është raporti me punëtorët, me kamarierët, sa ata temi respektojnë fjallën të në këshillat tua? Së cëre punë, ka një farë raditje të punëtorëve. Apo nuk, nuk është do më thonë që duhet të kam të qmonë ose dishka. Po t'ja njësë me prej pastruksës, kuzhinjere, kamarierë, menageri, shefi i shankut, shefi i punëtorëve dhe më thonë kamarierëve. Çdo kush e kanë ka një obligim. Edhe unë si menager nuk mund të menagjoj të gjitha punët vetë. Për ato i kemi shef në shem, pa në bërë, po po e kemi edhe shefin e restoranit. Për gjithësien që do t'a lipi unë e prej kamarierëve, unë e kam me detyrë të trenoj, dhe më thonë të trekoj se qysh punohet, që shërbehet, mënyra e shërbimit, mënyra e pritja mësafirëve, kretët e sene, po pe kretime që do të zgjidhës një, një person që pak ma shumë e t'i punën, atëre e ki shenë ergnonë si shef edhe përgjithë t'i lipë për ati, se më morë me Sicilën, për shamu, këtu i momentalisht e Austrian Valosi në Shkupi, kemi 22 punëtorë, do më thonë edhe unë e për Sicilën nuk mujtë marë plypi përgjithë, unë i drejtonë arritëm një një të vraje ka me detyrë, do më thonë, të më dimoj edhe mu, po edhe asen. Njëherë për një raportër, dhe më thonë ku kam punu, tëri tash, gjdo kush, kur t'i thujsh që është menager edhe është qef, besonë në që edhe se ta kishë raportin e mirë, mas pari si, si miq, e mas anej si punëtor, atëre shumë e ki letë, po s'te e përle. Ki qenë disa vëpallet të ndryshme, përmende pak më herët edhe në hotel, pashu, në, restan, në restorane, si raporti klientëve në këtë rast me menageri, si ata i me presin këtë temi bako? Dalimi është shumë i malë, si kur të punojsh për shamu me një kafiqë apo me një lunch bar edhe me restoran, njëna me tjetërën kanë shumë dalime. Si mënyrën e pritjeve mësafirëve, si mënyrën e sjedhës një menageri, ndaj klientëve, ka dadhe një anë api qitër, s'ka shumë dadhe. Në lunch bar edhe në kafe që rion shumica e klientëve janë pak shumë matri, edhe ata e kanë qef pak më konë ma klir, ma shaka, apo kuptonë pak ma tjesh ma i lirë me misafirë. Ndesa në restoran dush ta kesh një, një sjellje me protokoll, një sjellje pak ma tërheqt, një sjellje pak ma të naftë. Njona me tjetërën, si kështë që thashë, ka shumë davim, si, ma, si me klientët, po dhe si me edhe me punën. Për momentin jam dy puna, njona është e këtu, njona është me një qetër, restoran është e shumë davim njona për tjetërës,
edhe bash qaj dalimi venerot edhe vet klientet e venerot se qaj qëpja sa në shkosh këtu edhe aja sa në shkosh të restorani është ma ndryshe. Sa punohet po sa menageri ka për të tyrë që të këshillon kamarierin apo punëtorët për servimin, për mirëpritjen e klientëve, sa në këtë rast të ndihmon në një fjalë kamarierin apo punëtorin, një restoran apo qoftë hotel? Menageri si menager, orari punës dhe me thonë nuk ka, e para, për ato menagera dhe me thonë që punojnë punën me të këshulli dhe me sinceritet të punës, atëre nuk ka orar punës si për që caktohet, për shambull, 8 orë ose 9 orë ose 10 orë, ose 4 orë, nuk ka. Dhe me thonë në menagere për punën të jenë atëre për në vakirë dhe një herë dhe ndodhë 24 orë, si mas telefoni dhe më thonë si mas tosh në restoran, për duhet të dje se krejtë që ka ndohë me një restoran. Menageri si menager nuk do më thonë që nuk duhet të ndihmojë kamarierit. Po ka kamarieri shumë punë, nuk është edhe mare, po është bashkë për klientin, kur t'i shkuj menageri me shërbi, atëre vetë vlerja e shërbimit hypë një vetë shumë atë mund. Normal që ka menageri, duhet të dje punën e shankit, duhet të dje punën e kuzhinës, duhet të dje punën e kamarierit, që të mundet dhe nxindet në gjdo situatë, kur një restoran e shef që i ka shumë të përvalë, një kamarier ose 2 ose 3, nuk mundet në të përvalojnë punën, atëre duhet menageri, që një edhe të ndimojë dhe më thonë të kamarierit. Nuk dhe më thonë që menageri duhet të rije me durët, dhe më thonë në të lidhur, apo duhet të një me punë. Më beson, mos të foli, unë ata du me të pytmi edhe dhe me thonë kamarjet edhe ata shkën shefet e restoran, më besonim për veti, po, kena shumë, po, unë jenë obligime tjera, po beson, kur të bytis krejt obligime, shka i ki rrët ditës, si këtë planifikimi punë, ose ato sene, beson që edhe në vakti nuk të kajdonë si mos të ndimosh pak një shabë, një tavolinë, si mos të shërbesh, po jo është edhe një farë smuje të gastronom të kamarjet. Unë në mishë në më thonë, lirështë që është punë me smuhë, bëshë smuja, si të një njërë, si të janishtë punoj si kamarjarë, atërë shumë është zërtja, deri shpjas, pjase i punë, për ato ka njërë edhe më bërë malë i vetë, që unë edhe shërbej një tavullinë apo di, se e punë punu, shumë ko ato edhe dhe njërë mungonë, në mungonë edhe për ato shumë shpesh në dimoj, si në shangë, si në kuzhinë, si dhe më thonë në kamarjarë të gjithë, se s'po kalon koha. Asan, me një fjallë mund të thuhet që nga mikëpritja, deri tek servimi punëtorve kamarierëve është pesh apo teme bare e menagerit. Gjithë shka është në kontrol të menagerit. Ashtu është, dhe më thonë, gjithdo mënyrë e shërbimit është i vetë menagerit që është në është lokal. Po, ka për shamëll në për restorane, dihet se si duhet të shërbehet me një protokoll apo ato, është e shkruar, domethënë janë përgjigje që mund që duhen çdo herë praktikohen. Po ka dhe mënyra domethënë eksperimentime të vetë menaxhereve se si do ta servojnë një haj apo një pije apo mënyra e selimit. Domethënë është individuale, po për protokoll për atë sena dhe është e shkruar, nuk u kanë lirë shumë. Ndaj asaj shka është e shkrimi. Po, dhe sa në këtë rast, më temi, të kemi trenjim apo seminare nga rëgjadët të ndryshme të gastronomi dhe këtë në dhe një tonë? Për fastjesisht, në Macedoni, shumë pak, do më thonë, kemi ato trenjime, ato organizata që një dhe në shkrimi. Dhe që është e nevojshme që të ketë trenjim? Po, duhet. E na e kema shkollën e mesme, dhe më thonë, të kamarierave, të kuzhinjereve, për fastjesisht, dhe më thonë, ato shkolla, ato kurse që ata i bojnë për restorane janë shumë nivel poshtë, dhe më thonë për në Macedoni, vetëm ja ka njës pak të filloje, dhe më thonë gastronomia, shkoj pak më nartë, që atë është edhe më dosene që poqilën si për asocioni i kuzhinjereve i Macedoni e si pare që është në Macedoni, ajo është që 6 muaj i formun, edhe po foli tash për kuzhinjerë. Ndërsa për kamarier, alo, nuk ka, ka do asocionet të vogla dhe me thonë barista dhe ndërsa të kamarierve nuk ka alo.
Pa, në sigurisht, të është në bëshme pasi që dhe qashje e vjetër shkupit frekuentohet mjaft nga turistë dhe në të ndryshme të Evropës. E vërtet, është edhe ajo, po të na kamarjerë që janë me provoj punë shumë, të në më thonë shumë vite, ata pak dalohen për qirëve. Problemi të këne, do më thonë në Macedoni, është që shkolla si shkolla nuk e ka vlerën, do më thonë që duhet të kja. Asan, unë të falimderoj që ishtë pjesë kësa interviste, të dhe faktat dhe shikuës të emisionit më njësit zgjohme ne i njëftuam në rreth punës në një menagerin në lokal qoftë të restoran apo të falimderit e vëgjerë për kohën dhe. Faleminderit edhe juve që kjetë, do më thamë, në reportin tonë në sakë dhe që zgjohet që më zgjohet, nëse e misa për një mësimit.